siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri, pronti a tutto per ricevere un'udienza. Non siete stato voi che comprate. Dëgjova sot me vëmendje forumin ekonomik të Vienës, si fjalët e kryeministrave Ballkanas, ashtu dhe fjalët e të ftuarve të njohur si ish kryeministri Dalema, Joshka Fischer, ish ministri jashtëm franceze të tjerë. Një çelës të leximit të këtij forumi besoj se na jep Joshka Fischeri kur foli për kancelaren Angela Merkel, që duket se është një nga, si thosh, promovuesit e këtij takimi. Ai tha diçka që nuk e kanë votuar kur Merkelin, por e përgëzonte për këtë iniciativë dhe tregon se ajo ka mësuar diçka sipas Joshka Fischeri dhe mësimi vjen nga Ukraina. Ajo që ka ndodhur në Ukrainë, pra sikur i ka dhënë një mësim Evropës që vonesa e integrimit në Europë të këtyre vendeve mund të sjelli situata të tilla si ajo në Ukrainë. Edhe vetë Dalema përmendi rastin e miopisë të Evropës për të parë atë që mund të ndodhte me dezintegrimin e Jugosllavisë, për shembull, që të çon përsëri tek kjo ide. Kështu që ajo çka ata duket se kanë menduar për Ballkanin Perëndimor është pikërisht ajo që është menduar kur u krijua Europa pas luftës dytë botërore. Ndima për të krijuar një hapësirë ekonomike të përbashkët, ku interesat e përbashkëta ekonomike nuk janë thjesht për qëllime përfitimi, po janë mbi të gjitha një kontribut për paqen, për bashkëtesën në këtë zonë. Gjerë këtu jemi fare mirë, është një ide shumë e bukur, por siç dihet, edhe Evropa vetë dhe Ballkani është në udhkryq për sa i përket këtij projekti dhe prandaj mendoj se kjo nxitje është e rëndësishme dhe ngjarja është historike në një far kuptimi. Është në udhkryq Evropa sepse siç e dimë është në një krizë ekonomike dhe në përgjithësi udhkryqin e treguan dy fjalë të rëndësishme. Fjalët që u than nga kryeministrat Ballkanas, e tha dhe Rama edhe Vučić, për shembull, fjala lodhje, pra një lodhje duke pritur që Evropa të na pranojë, si thuash. Po ashtu nga Dalema, po edhe nga Joshka Fischer dhe nga ish ministri jashtë francez u tha se sot për sot Evropa nuk është e gatshme të zgjerohet. Pra duket se kemi një Europë që është në një kontradiksion, pra midis nevojës për ta parë Ballkanin si pjesë e saj dhe nga ana tjetër egoizmave të shteteve kombëtare që shohin më shumë nga interesi i vetëm. Dhe Dalema, Fischeri sigurisht janë promovuesit e asaj Europe, por ndërkaq problemi i dytë që lind është çfarë bëjnë vetë këta shtete, shtetet e Ballkanit. Vučić hodhi edhe një ide që nga sikur Europa të mos mendoj duhet mendojmë vetë për këto hapësira, pra duhet të rimarim, të marrim iniciativat. Besoj se është i rëndësishëm ky mendim dhe tek e fundit vim përsëri te kontradikta e madhe që ka Europa në këtë projekt, sepse ajo nuk është se nuk ka afruar shtete, ka hyrë Bullgaria, ka hyrë Rumania dhe problemet që kanë krijuar këto shtete ngrën përgjegjësinë e asaj që çfarë duhet bëjnë Ballkanasit vetë. Dhe dy janë gjërat kryesore që u than dhe që u përsëritën dhe përsëriten. Shteti së drejtës dhe stabiliteti janë shumë të rëndësishëm që jo vetëm të ketë investime ekonomike, por njëkohësisht të ndjehesh pjesë, të bësh pjesë pra e këtij projekti evropian. Të dyja janë me probleme, korrupsioni, krimi i organizuar i shtohen këtyre për ta bërë dhe më problematike situatën dhe pastaj vim tek rreziku që ndërkaq ti jesh i refuzuar nga Europa, sidomos nga krau jo vizionar, i atyre që mendojnë për egoizmat nacionale të shteteve të tyre dhe jo të një vizionit e Europës, dhe nga nacionalizmat në Ballkan që siç dihet i kemi në këto kohë të fundit goxha të nxehta. Pra, ishte një forum shumë interesant për të reflektuar për gjithë këto, qoftë për të ardhmen, qoftë për problematikën që kemi dhe që i bën thirrje vullnetit të mirë dhe asaj që Edmund Husserli e quan heroizmi arsyes, që projekti evropian duhet të vazhdojë për të mirën e gjithë brezave që vinë. Siete stato voi nel nostro parlamento di idolatri, pronti a tutto per ricevere